Rambujeje e përqao zyrën e Adem Demacit në Prishtin me një pies tjetër të leadershipit të uqëkës. Përshka këtë mos pajtimeve me atë që ofron të drafti marveshjes e hartuar në kshtjelen franceze, grupi i të buar rrëth ishkryet të brugosurit politik të Kosovës, se ku bënd të pies edhe albin kurti, u tërhoq nga përfaqsimi politik u shtris ljerimtare. Njoftimi për këto u bë më 2 mars 1999, kur Demaçi njoftoi se me grupin e tij bëri një zyrë tjetër. Me gjas, dokumenti që të regon këtë u shfrydzua nga partia social-demokrate të ejnëtën për të vlerësuar se Kryeministri Kurti nuk është veteran për një mend. Êshtë tërhequr nga UQK-ja dhe nga uh, kjo zyre me 2 mars të vitit 1999. Pra rrëf uh, 3 muaj para për fundimit luftës. Nëse duham flasim për veteranet e rajshëm, veterani i parë kryesori rajshëm është Albin Kurti. PSD dhe kërkoj jetim dhe i Kurtit, nëse kjo nuk ndodh, u paralajmrua kalzim penal për këtë qështje. Egzistojnë dokumente kur është angazhu dhe kur është tërhequr nga UQK-ja, kur është arrestu nga Serbia. Për statusin e Kurtit si veterani UQK-s ka deklarimet të ndryshme edhe të veti sheprorve të ushtrisë. Nga ta që pohojnë këtë janë Sulejman Selimi, Rustem Mustafa e Faton Klinaku, ndërsa Rustem e Hisen Berisha kanë thënë se kurtin nuk konsiderohet veteran i uqëkës.